Vendosja e armëve bërthamore ruse në Bielorusi shihet si një kërcënim për sigurinë europiane. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell përmes një postimi në Twitter është shprehur se kjo do të nënkuptonte një përshkallëzim të papërgjeshëm dhe kërcënim për sigurinë europiane. Ai shton se Bielorusia ende mund ta ndalojë atë, është zgjedhja e tyre, dhe se BE është e gatshme të përgjigjet me sanksione të mëtejshme. Më herët edhe Aleanca Euroatlantike përshkroi qëndrimin e Rusisë si të rrezikshëm dhe të papërgjeshëm, një ditë pasi Vladimir Putin njoftoi vendosjen e armëve bërthamore taktike në Bielorusi. Ndërsa Ukraina bëri thirrje për një takim urgjent të Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe kërkoi Perëndimit dhe Kinës të japin fund planit peng bërthamor të praktikuar nga Rusia. NATO është në gatishmëri të lartë dhe ne po monitorojmë nga afër situaton, u shpreh një zëdhënës e Aleancës Euroatlantike. Armët bërthamore taktike janë të destinuara për përdorim në fushën e betejës. Ato kanë një rreze të shkurtër dhe një rendiment të ulët në krahasim me kokat bërthamore shumë të fuqishme të pajisura me raketa me rreze të gjatë. Shtetet e Bashkuara thonë se nuk ka asnjë indikacion që Rusia ka lëvizur armët bërthamore për te kufirit e saj. Qeveria amerikane beson se Rusia ka rreth 2000 armë bërthamore taktike, duke përfshirë bomba që mund të transportohen edhe me avion.